Përshëndetje nxënës. Në prezantimin nga lënda e matematikës për klasët e teta, do t'i ndiqni shprehjet algjebrike. Për kufizimin shprehjeve algjebrike, shprehjet që përmbajnë numra të panjohura ose ndryshore, që më së shpeshti i shkruajmë me shkronja të vogla të alfabetit, si dhe operacione si që janë mbledhja, zbritje, shumëzimi, pjestimi, kllapat, fuqitë e tjerë, quhen shprehje algjebrike. Ti shohim disa shprehje algjebrike. Dx, kjo shprehje algjebrike përmban numër dhe ndryshor. Dx plus y, kjo shprehje algjebrike përmban numërin 2 dhe ndryshoret xy. Shprehja a plus b përmban 2 ndryshore dhe operacionin plus. Shprehja a minus 1 përmban ndryshore, numër dhe operacionin minus. Kurse shprehja x në 4, y në fuqi 4, minus 6, përmban numër, përmban operacion, përmban dy ndryshore x, y dhe poshtu përmban fuqi. Shprehja dx, hapim klapën, y minus 1, mbyllim klapën, përmban numrat, dyshin dhe minus njëshin, përmban ndryshoret x dhe y, poshtu përmban edhe klapën. Të përkujtohemi. Të reshti i parë të kjo fotografi x në m here x në n, kemi shumëzimin e fuqive me bazat të njëta. Do me thamë, x në m here x në n, si pas regullës, është e barabart me x në m plus n. Të reshti i dytë kemi pjestimin e fuqive me bazat e barabarta, x në n, pjestim për x në m, është e barabart me x në fuqi m minus n. Kurse, të reshti i tret e kemi x në m here e gjitha në n është e barabart me x në m here n. Pra, kemi fuqizimin e fuqis. Të marim shembull se si thjeshtohen shprehjet algjebrike. I kemi shprehjen 2ab që shumëzohet me shprehjen an4b. I ndajmë shprehjet. 2ab e shënojmë si 2 here a here b here, kurse an4b, an4 here b. Tani, me që s'kemi tjetër numër që ta shumëzojmë me 2, e shënojmë dyshin si që është. A-ja shumëzohet me an4-in dhe jep a në kub, dhe b-ja shumëzohet me b-n që jep b në 4. Tani kemi këtu përdorimin e klapave, si zgjidhen kjo shprehje. Në këtë rast, 4 e shumëzon x-in dhe e shumëzon edhe 7. Do me thëmë 4x plus 4 her 7. Dhe minus 2x-i e shumëzon x-in, minus 2x here x, dhe minus 2x-i e shumëzon minus 1-shin. Këtu, minus dhe minus bëjm plus, 2x here 1. 2x here 1. Pra, kemi 4x plus 4 her 7 bëjnë 28, minus dx në 4, sepse x here x bëjnë x në 4, plus 2 here 1 bëjnë 2, edhe x i shkruhet si që është. Tani shohim se 4x dhe dx i kemi dy shprehje të ngjashme, ato mund të mblidhen dhe fitohet 6x plus 28 minus dx në 4. Dhe nëse duam shprehjen të rënditim si pas shkallës, do të kemi minus dx në 4, plus 6x plus 28. Pra, minus 2x në 4 orë doli para, sepse e ka shkallën 2 dhe është më e lartë se shkalla e 6x-it që është shkalla 1. Të shohim të thjeshtojmë për sëri disa shprehje algebrike. X here 2z here 7y. Endajmë këtë shprehje algebrike, ku 2-shin e shumëzojmë me 7-ën që bëjnë 14 dhe x-i, y-i dhe z-i i rënditim në bazë të rënditjes alfabetike. Pra do kemi 14 x, y, z. Tani të shohim 7h here 2h here 4h. I shumëzojmë njëherë numrat, pastaj h-t. 7 here 2 here 4 bëjnë 56, h here h here h bëjnë h në kub. Dhe 3 f në 4 here 5 f, kemi 3 here 5 here f
fënë 4 orë herë f, dhe me thëmë 3 herë 5, fënë 4 orë herë f, që do të na jetë? 15 fënë 4 orë herë f, bëjnë fënë ku. Dhe 2 fg e gjitha në ku, kemi. Ky kubi vlen për edhe për 2-shin, edhe për fën, edhe për gën, pra kemi 2 në kub, herë fën në kub, herë gën në kub, 2-shi në kub është 8, fën në kub, gën në kub. Tani të shohim se si lirohemi nga klapa me shprehje. Këtu kemi 7 që shumëzon 2 minus x. 7 e shumëzon edhe 2-shin, edhe minus x. Do me thonë 7 herë 2 minus 7 herë x. 7 herë 2 bëjnë 14 minus 7x. Tu kemi 3x që shumëzon 6 minus 5x. 3x i do të shumëzoj edhe 6-ën edhe minus 5x, ku kemi 3x herë 6 minus. Ky minus i këtu, 3x minus herë 5x. Dhe kemi 18x minus 15x herë x bëjnë x në 4. Dhe nëse duam shprehjen të rënditim si pas shkallës, atëherë, minus 15x në 4 plus 18 do jetë rezultati për fundim ta. Tu kemi shprehjen 2 që shumëzon x plus 5 plus 4 që shumëzon x plus 7. Dhe kemi 2 që shumëzon edhe x-in edhe 5-ën këtu, dhe 4 që shumëzon edhe x-in edhe këtë 7 këtu. Pra do kemi 2 herë x plus 2 herë 5 plus 4 herë x plus 4 herë 7. Pra, 2x plus 10 plus 4x plus 28. I mbledhim x-at me x-at dhe numrat me numrat, do me thënë 2x-i me 4x-in dhe 10-a me 28 dhe fitojmë 6x plus 38. Një detyrë për ju të thjeshtoni shprehjet algebrike, në A e keni, kurse në B keni të lirohëni prej klapave dhe pastaj të thjeshtoni shprehjet algebrike. Mund të pauzoni videon dhe të zgjidhni këtë detyrë. Tani kalojmë në shembullin e tretë. Shkruaj shprehje me të cilët mund të njësohet syprina e pjesës së ngjyrosur të dy d format të dhëna, pastaj thjeshto shprehjet e fituar. Dhe me thënë kemi një drejtë këndësht të madhë dhe një drejtë këndësht të vogër, pra pjesa duhet të njësojmë syprinën e kësaj pjese të kaltërt. Për të njësuar syprinën, shkruajmë me SM syprinën e drejtë këndëshit të madhë, i cili ka brinjë 8 dhe 5x plus 2, dhe SV syprinën e drejtë këndëshit të vogël, i cili ka brinjë 3 dhe 3x plus 5, kurse me S e shënoj syprinën e kësaj pjese të hjezuar. Syprina e drejtë këndëshit të madhë do tjetë e barabart me 8 herë 5x plus 2, e barabart me 8 herë 5x plus 8 herë 2, që bëjnë 20x plus 16, dhe syprina e drejtë këndëshit të vogël, 3 herë 3x plus 5, do me thënë shumëzimi i brinjëve, e barabart me 3 herë 3x plus 3 herë 5, që bëjnë 9x plus 15, se 3 herë 5 bëjnë 15. E tani, syprina e pjesës i ngjyrosur, ose të hjezuar, si shtam, është e barabart me. Kur syprina së drejtë këndëshit të madh, së më, ja hekim syprinën e drejtë këndëshit të vogël, së vë. Dhe do të kemi 20x plus 16 minus, hapim klapën 9x plus 15. 20x plus 16, lirohemi prej klapave, ku minusi e shumëzon edhe 9x-in edhe plus 15-ën, pra kemi minus 9x, minus edhe plus bën minus 15, pra kemi 20x plus 16 minus 9 minus 15. 20x-in e zbresim me 9x-in, kurse 16-ën me 15-ën, dhe kemi 31x plus 1. Do me thënë, syprina e pjesës e ngjyrosur është 31x plus 1. Dhe, një detyrë për ju,
Shkruaj shprehjet me të cilat mund të njësohet syprina e pjesës ngjyrosur të dy dhe formave të dhëna dhe pastaj thjeshto shprehjet e fituar. Një udhëzim për ju, njëherë do të caktoni syprinën e drejtëkëndëshit të madh, pastaj e caktoni syprinën e katrorit këtu me brin X, dhe pastaj prej syprinës së drejtëkëndëshit të madh e zbritni syprinën e katrorit. Tani një shembull tjetër të plotësojmë murin algjebrik ku secila fushë është fituar si prodhim i shprehjeve 9. Do me thënë, këtu e kemi murin algjebrik, ku fushat e ardhshme do të jenë të barabarta me mbledhjen e këtyre dy fushave poshtë. Pra kemi rastet, do me thënë, e kemi reshtin e parë, Reshti i dytë do të fitohet, do me thëmë bloku, në reshtin e dytë do të fitohet si mbledhje dy bloqeve të më pashme. Shembull, dx plus 1-shin e mbledhi me 3x-in dhe fitohet 5x plus 1, do me thëmë dx plus 3x bëjmë 5x plus 1. 3x-in e mbledhi me 1 minus 5x, do fitohet minus dx plus 5. 3x minus 5x bëjmë minus 2x, edhe plus 1-shin e shënojmë si gjësht. Dhe, bloku i fundit do të fitohet me mbledhjen e bloqeve paraprake, do me thëmë 5x plus 1 dhe minus dx plus 1, që bëjnë 3x plus 2, do me thëmë 5x minus 2x bëjnë 3x, 1 plus 1 bëjnë 2. Tani të marim një shembul tjetër. Një pako e letrës e bardh kushton v denar. Një pako e letrës me ngjyrë kushton c denar. Nën A, lidh secilin pohim të shprehjeve algjebrike përkatëse dhe nën B, shkruaj pohimet për dy shprehjet e mbetura. Do me thënë, në të majt i kemi pohimet të cilën duhet t'i lidhim me drejtëkëndëshat që i kemi në të djathtë. Çmimin e pakos së letrës bardhë shënojmë me V, kurse të letërës me ngjyrë e shënoj me C. Tani marim në shqyrtim drejtëkëndëshin e parë. Çmimi i përgjithshëm për 3 pako të letrës së bardhë dhe 5 pako të letrës me ngjyrë. Do të kemi 3 here W plus 5 here C, e cila është e barabart me 3W plus 5C. Do me thënë, 3 pako të letrës së bardhë plus 5 pako të letrës me ngjyrë. Do me thënë, drejtëkëndëshin në anën e majtë lidhe i parë në anën e majtë lidhet me drejtëkëndëshin e dytë në anën e djathtë. Të marim tani në shqyrtim drejtëkëndëshin e dytë. Do me thënë, kusurin nga bankënota prej 500 denar nëse Emilia ka bler 3 pako të letrës me ngjyrë. Këtu kemi 500 minus 3 pako herë C, do me thënë letrës me ngjyrë, e barabart me 500 minus 3C. Do me thënë drejtëkëndëshin e dytë në anë të majtë e lidhim me drejtëkëndëshin e katërt në anë të djathtë. Shqyrtojmë tani drejtëkëndëshin e tretë. Çmimi i përgjithshëm i y pakove të letrës me ngjyrë, do me thënë y pako kemi dhe letra me ngjyrë është C, çmimi i letrës me ngjyrë është C. Do me thonë, ypsilon C, e cilë është e barabart me C ypsilon. Do me thonë, drejtëkëndëshin e tret të anës e majt, e lidhi me drejtëkëndëshin e par të anës e dja, dhe marim në shqyrtim drejtëkëndëshin e fundit të anës e majt. Kusurin nga banknota prej 1000 denar, nëse Ahmeti ka bler x pako të letrës së bardhë. Do me thënë, 1000 denarshin ja hekim x pakot të letrës së bardhë. Do me thënë, 1000 minus x w. Pra, drejtëkëndëshin e fundit të anës së majtë e lidhim me drejtëkëndëshin e tret të anës së djathtë. Dhe këtu shohim se na ngelen dy drejtëkëndësha, 500 minus 5v dhe 5c minus 3v ose w, të cilët do t'i formulojmë tani shprehjet. P
Për 500 minus 5W mund të formulojmë shprehje. Kusuri që ngel nga banknota prej 500 denar nëse blihen 5 pako të letrës së bardhë. Kurse 5C minus 3W? Shprehja 5C minus 3W mund të formulohet kështu. Çmimi që ngel nëse çmimit të 5 pakove të letrës me ngjyrë, ja heqim çmimin e 3 pakove të letrës së bardhë. Ju faleminderit për vëmendje, çdo të mirë.